Durrësi i vjetër është ai që po harrohet dhe po vdes dal nga dal në saj të indiferencës së pushtetit. Ky është mendimi i qytetarëve durrësak, të cilët nuk ngurojnë të drejtojnë gishtin tek fajtorët, që në këtë rast janë pushteti dhe keqeverisja e tij. Këto pamje janë ato të rrugicave të Durrësit të shekullit të 21. Rruga e dikurshme Kumini, Krenaria dhe një herazi, simboli i madh i qytetarisë durrësake, është mbytur nga të çarat, gropat, papastërtit, kafshët endacake dhe telat e lloj-lloj instalimeve. Në këtë realitet, fjalët qytet dhe qytetërim duken mjaft të largëta, pavarësisht faktit se jemi vetëm 100 metra larg sheshit të betonizuar Liria, ku po hidhen miliona euro të taksa paguesve durrësak. Ky qytet i lashtë është paraqit tash këto kohët e fundit i betonizuar, një kohë kur mund të thuhet pa frikë që është qyteti marimangave, në lidhje me linjat elektrike, linjat telefonike, të kablorit, e tjera, tjera. E gjitha kjo është si pasojë e mos qëllimit mirë dhe fisnik të qytetarisë të Vendjush Dagos ndaj qytetarisë durrësake, ashtu siç e ka, ashtu siç e ka nisë, dhe ashtu dha mbyllim me atë turp, duke pa këto lagje kaq të vjetra, të lagje plot kujtime të bugra, të lagje të pashtrume, të grupë. Me gropa, me shumë papastërtina që të cilën e vërtan katër si prisht dhe të fakt. Shumë keq, për zotën në shumë keq. Ne jemi përsharojnë për bukë, pisliku, në kazaptuja, si që shifë një gure, drejqe, shejtan, nuk bëhet fjalë. Se që bojnë këta, nuk e di këta qërëve të artë sot. Nuk e di asun. Shumë e keqë, jeshtë zakonisht e keqë. Do të rregullohet çdo rrugë. Po të shikosh ka kanale, po se të të hapë, çdo gjë. Ja zakonisht katastrofë e keqe është. Pak metra më larg, po hidhen miliona euro tek sheshi Liria. Si u duket kjo zgjedhje? Ja zakonisht keq, se s'kishte nevojë mu hedhën kaq miliona euro atje. Do të hidhen këto rrugë të parregulluara, ja atje ku rrinë pushtetarët. Ketë më shumë siguri, rrugët janë më në kushte më të mira. Patjetër. Patjetër të rregullojnë edhe ku ta gjesh më mirë dy puna. Për fat të keq, këto rrugë dhe rrugica sot janë pa ndriçim, pa gjelbërim, plot me kafshë ndacake e të tjerë elemente dëmshëm që e kanë shpërfituar atë zonë me të cilën dikur durrësakët krenoheshin.